Donika Bardheci, jam nga Kosova, qyteti i Klinës, jam 22 vjeçare. Kam përfunduar shkollën e mesme informatikën, për momentin merrem me modeling. Vendosa të marr pjesë në Miss Universe Kosova, sepse gjithmonë ka qenë ëndrra ime të bëhem dikush në jetë dhe të mbërri sa më shumë sukses.